Veçantat janë bërë pjesë të jetë rëndësishme e prezantimit të femrës, por pa dyshim që vit pas viti, vret tendence për zgjedhjes së çantave më luksoze dhe praktike, të përshtatura me një sër dizajnesh të veçanta. Dhe sikur femrat e kanë kuptuar që çanta luan rol të rëndësishëm në dukjen e tyre. Çantat mund të jenë të formave të ndryshme, si të stilit çantë, ovale, stilit të rumbullakët, stilit të krahut e të tjera. Varësisht shijes, zgjedhje ka. Padyshim, modeli më i popularizuar mbetet çanta e udhëtimit nga modelet shumë të vogla deri të mëdhat, por të vazhduar më tutje me çantat e dorës, që mund të kenë edhe një rrit të shkurtër që të mbahen sa më lehtë. Tash për tash, kena si çantën që ka ardhë më e re është, si koleksion më i veçantë, që tash ti kena edhe këtu në Kosovë, që ka shëtit nga për këtë botën, është një çantë e madhe aty në koridor. Do me thonë si në gjyrë, ma shumë shkon kjo bardo. Po është edhe ngjyra zezë që e marrim pak ma let me kombinu, është edhe hinta, është edhe kjo ashtu pak me design. E se ma mirë, prap bordo shkon ma shumë, është pak ma ekstravagante. Ato pak ma elegante e marrin të modhen, po ne se është edhe kjo e vogla që e marrim pak ma për çdo ditë, pak ma thjesht mu vesh, shkon edhe kjo. është edhe kjo pak ma elegante diçka me fustona ose për mbrëmje. Po ashtu një pjesë ngjyrore, që mundet me kombinu diçka me bijuteri me aksesorë. Materiali që po përdoret si vjet është leshi dhe puplat. Metali gjithashtu përfshihet në listën e materialeve, që është përdorur si bazë për dekorim. Materialet e tjera që po përdoren janë lëkure të gjitha llojeve e sidomos e zvaranikve, kamoshi, kadifeja, fëlhura, druri dhe plastika. Qafuret e mdoja zakonisht tash po bëhen shumë, një qafure madhe ashtu pe ndrejsh krejt që mundet më përdore dhe në mramje. Edhe kjo tjilë ati qka me dzez, ashtu pak në gjurë për të kalë. Tash për tash qafuret e mdoja ma shumë dhe. Ko ashtu dhe pak ashtu pak vëth, na i kopset klokve, ja kombinu. Duket se në mod aktualisht janë aksesoret që ndriçojnë dhe shkëlqejnë. Premisat janë për arktim të pafund të sezonit, duke qenë se propozimet që na vijnë nga shtëpitë më të mëdha të modës janë të shumta. Në asnjë rast, pavarësisht kohës, nuk mungojnë. Disa janë të fiksuara i kombinojnë me çfarëdo veshje, çantë apo këpucë, të tjera të më pak, por gjithsesi nuk harrojnë t'i përdorin kur duhen. Megjithatë, stilistët porosisin që aksesoret duhen zgjedhur me stilin e veshjes dhe asesi nuk duhet tepruar me to.